Qartë. Thanë janë të skanuar me ADN ata në atë gjë, mos u lodh kot, me ADN. Okej. Ke dëgjuar që bëhet ADN, që gjej origjinën nga je, nga si je, që thotë ca ke nga Greqia, ca nga Bullgaria. Do më bësh një grafi të shpejtë të Lulzim Bashës? Meqenëse e njohës i mirë i tij. Atë e bën me qejf, doktori. Shiko, jo, s'është jo, e ka qejf, e ndjek, unë meqë më bëre këtë pyetje, okej, dhe Bardhi është dëshmitar. S'mori asgjë, nuk. Pa dyshim, po. Votat. Unë do të bëja një kundërpyetje, pastaj me shumë dëshirë atë që thua ti. E kujton pak momentin kur u shpall non grata, ë, Sali Berisha, dhe doli, se unë e kam si të fotografuar, dhe doli pas një dite, dy ditësh, tek Rogneri, i dërmuar fare, në krah të djathtë kishte Kokalarin, në rregull? Ë? Po. Ashtu. Dhe e ka atakuar në thonjza Lulin, pjesë shumë pak në sipërfaqe, çështjen Muzini dhe Toyota Yaris. Kaq, jo më shumë, nuk hyri në thellësi. Shumë bukur. Luli ndërkohë ishte i fshehur te Tore Drini. Në rregull? Dhe unë këtë gjë nuk më del kjo e keqe, ta dish, dhe e kam thënë dhe e them me zë të lartë, sepse ishte i vetmi moment, i vetmi moment, dhe s'kish nevojë më mbrapa të krijoheshin këto mundësia e të tjera, e të tjera këto partiçkat e ku di unë se ishte, sepse ishte kishte tjetër mundësi më përpara për t'u zgjidhur, cila ishte mundësia? Në qoftë se ky, po i bie shkurt, nuk do ta kishte menaxhuar sipas deal-it që kishte bërë me babën, atë copëzën antiberishiste të PD-së që treguan zgjedhjet lokale që Preçi i quante 105.000 vota të arta, në rregull? Ë, se kam qenë atje në atë periudhë sepse dola për të mbështetur pas interes Land Bacon. Po ama ky s'kish dalë nga Tore Drini, ë? Pra, në qoftë se ai nuk do kishte faktorizuar babën për selinë, për grupin parlamentar, për mosheqjen e imunitetit, për vulën, për logon, për si të kesh qejf, të gjitha këto step by step derisa u mbyll e gjitha dhe fuqishëm u ngrit siç është sot, ai s'kish për të marrë këtë forcë. Por në qoftë se ajo do ishte menaxhuar ndryshe, pra s'do ishte ky, do ishte menaxhuar ndryshe, as to partiçka nuk do të ishin krijuar ndoshta, dhe ajo forcë 105.000 vota antiberishiste, po e them edhe një herë tjetër që i quante vota të arta, mund të ishin bërë 505, mund të ishin bërë 400. Jo, normalisht duhet të ishin 605 tash, nga 500 që ka marrë Berisha. Pikërisht, po të ishin menaxhuar ndryshe. Jo të bëje siç bënte ai, më kupton? Dhe me butaforira që kur i shikoja, Ti besoj i ke parë që në ato skenat që krijonte i vinte Bamir Topi për shembull, i vinte Ngjela, i mban mend ato? Ato tavolinat po katrore të gjithë donin ta përkrahnin, t'i jepnin zemër, e kam përkrahur edhe unë. Jo, po qe fake e gjitha. Jo, ai dashur, ai qe po jo, fake. Po Bamiri dhe Ngjela nuk e kishin fake ata. E kam fjalën ky po. Nëse ky i bënte fake. Ë pra, ata ranë në skemën e atij. Po pra, mirë më mirë, ai spekulonte me dëshirën e mirë të njerëzve. Po pra, dhe këtë gjë i e priste, aq sa arriti i fundi kur e kuptuan ata që kishte rreth e rrotull, krijuan partiçkën e parë, në rregull. Djathtas mbrapa, se kështu i them unë asaj, djathtas mbrapa, e 1912-ës, dhe u bashkuan me Dashin që në rang republike kanë marrë 6.000 vota, që është turp ta thuash. Është turp ta thuash, por as sa për një deputet nuk kanë marrë, kupton? Të njëjtën gjë pësoi ky tjetri. Ky vetë mund të ketë marrë disa mijëra më tepër, mund të jetë ku di unë 15, 15, ka shkuar 20.000, po 20.000 kanë, 20.000. Po ato 20.000 i ka marrë Pëllumb Seferi me atë të njësisë 4, se Luli të paça. Po pra, pastaj tjetër makinacion. Ka punuar Pëllumbi shkret. Dëgjo, tjetër. Ai do të ishte deputet Pëllumb Seferi. Tjetër makinacion, ndron emrin, e atë emër të çuditshëm që pati kosto dhe për atë, koalicioni euroatlantik, në rregull. Dhe ve kryetar Sefën, ë? Asën, më fal. A, Endrit Asën. E bleu, e bleu, ndroi. Dhe kryetar atë. Dhe këto ditë, po ta kesh ndjekur me detaje, në qoftë se në ditët e para dilte fytyra e Lulit atje, atë, që dje filloi del fytyra e Asës. Po e delegon humbjen, ë? Që dje, eksakt, që dje e vura re me vetë, thashë, po ç'ne po ky ishte. Do t'i kërkojnë dorëheqje Asës. Ditët e para, eksakt, eksakt se ma mori nga goja. Më kupton? Tani pyetja është këtu. Ore Luli, ku është i antarësuar në këtë moment? E di ti që Luli figuron anëtar i Partisë Demokratike? Apo s'të ka shkuar në mend? Fal, ai është deputet i grupit parlamentar të doktorit. Eksakt, eksakt. Pse? Sepse kur u larguan publikisht Alibeaj, Açka, Galliu, në rregull? Ashtu, sepse këto janë gjëra të vogla, po janë shumë domethënëse. Dhe aktin juridik. E, ashtu. Ky nuk lëvizi. Ky nuk lëvizi, ky tha është lëvizje taktike. Ë, lëvizje taktike, po meqë më pyetet, në rregull? Ambasador, po ai po pret vulën, se ti nuk po, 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 në Strasburg. Po pra, të lu, po është beteja e fundit. Që mirë bën. Ë, dhe kështu që ai figuron që është ironia më e madhe, domethënë se figuron akoma jo anëtar, po është tamam, po të shikosh letrat e gjykatës, edhe kryetar bile i Partisë Demokratike në gjykatën e Tiranës. Po, është ai? Po, Endri Hasa është. Është. E ka blerë partinë, e ka aty, Basha është duke pritur. Seferi, ç'është se këtë e ka e pa shpesh. Pret vulën o zotri, o zotri. Jo ky Seferi që thotë që ka marrë Pëllumbi, vota, ë. Pëllumb Seferi është një demokrat 24 karaç, i cili ka bërë te njësia 8, po, ka bërë një fushatë shumë të mirë te njësia 8. Ai dhe Gjurat e njësia 4 kanë marrë votat që ka sot Lulzim Basha. Individual. Votat e këtij. Po pra individuale. Votat e këtyre more, këta kanë qenë, këta tradicionalisht kanë qenë faktorë në këto dy Gjura ka qenë kryetar i njësisë 4 për Partinë Demokratike dhe Pëllumbi ka qenë historikisht njeri me influencë të jashtëzakonshme kryetar i Partisë Demokratike në në zemrën e Tiranës. Strukturat që trashëgoi ky. Strukturat që trashëgoi. Për sa kohë Luli, për sa kohë Luli nuk ka humbur njësinë 8, kishte Pëllumb Seferin. Kur nuk e mbështeste Pëllumbi humbte Luli po. në shpinë e vet. Po, po, po. Dhe këto dy arriti t'i mbajë me, pra ka abuzuar një lloj siç ka abuzuar me ty, me mua, me këtë, me atë që thonim prit se e ka të drejtë parimin. Ai në fakt në darkë ulej me me maestron, me babaj. Eksakt. Ore më fal ti ke rastin e Kapllanajt në Mallakastër, që më t'u bë për pak kryetar. Po, po, po. Tipik, kupton? Sa vota mori këtë radhë me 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 këta që ishte asnjë. Sa vota mori? Ose edhe e trembë ose këta ose këta të votat që kishte 105.000 vota që kishte të të, po. të zgjedhjeve lokale. Ku janë 105.000 vota? Vetëm ambasador ka diçka që do ta them. Ë po të marr vetëm një rast, atij nuk i mbetet hatri, unë e kam mik Azgan Hagle, po dhe të tjerë, po po marr Azganin. Basha, një lloj si Arlind Qori, është i jashtëzakonshëm për të indoktrinuar dhe për t'i bindur të paktën ata që i rrinë nga mbrapa, po, që ai pas 6 muajsh është kryeministër. Nuk është shaka, domethënë Hakle e besonte dhe ma thoshte, po shumë tjerë që unë nuk po i përmend, e di, e di, e të, të bënin be, të zinin be fëmijët. Po, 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 që është mbyll në Amerikë kjo punë. Ke për ta pa po, pas 6 Ke për ta pa pas 6 muajsh doktori. Ju çonte foto te roja, te hyrja, te roja i po, departamentit po, të shtetit. I jashtëzakonshëm. Shiko, ka bërë takim I jashtëzakonshëm për të për të për të indoktrinuar. Si Arlindi që e ka ideologjike bindjen dhe nuk i gënjen, po i mbjell ideologjinë, Basha këtej i magjishëm dhe për këtë duhet hipnozë duhet duartrokitur. Hipnozë politike. Po, mund ta mund ta quajmë dhe këtë si një nga dukuritë e të qenit nxënës i mirë i Berishës, sepse Berisha i mban demokratët në të njëjtën mënyrë. Me ja për ca kohë do ndodhi, unë dëgjoj plot që tani do përsëriten zgjedhjet, tha njëri, nuk e di kush e tha këtë, një një i marrë aty. Po, do përsëriten po, zgjedhjet. Idiotë. Po, jo, më fal. Tjerë thonë prit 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 se do dali deklaratë nga Departamenti i Shtetit e do ta sulmojnë po, Edi Ramën. Dikush thotë do ta nxjerrin kështu, një ashtu. Unë mbaj mend në periudhën e 97-2005-s, Rrinim aty rrotull ishin ato kafet ke lulishtja ku sot është ajo Toptani Center. Mm. Edhe kur kur shihej që binte xhiroja ke kafet, kishte shumë pak njerëz. Pas pak kohësh menjëherë dilte një gënjeshtër e tipit ja si ato, do shkoj në Amerikë, u pre bileta, s'u pre bileta. Hmm. Edhe y priteshe popullimi rrotull PD-së. Sa fillonte binte dilte një tjetër gjë. Ka ardhur filani, ka folur filani, ishte ky në Amerikë, ai foli me këtë, ky foli me atë. Pritet të vijnë edhe një amerikan idiot që të vinte rrotull, me thonë të fliste anglisht dhe mos qe amerikan, erdhi një më në fund. E do bëhet kjo, do bëhet ajo. Domethënë e shtyu deri, sidomos deri nga 2001-shi, që ishte situata më e vështirë, e shtyu me këtë magji. Ju bënte siç thuhet i hedh sirë. Dhe Basha e ka këtë gjë, ka drejtë Flogerti se unë i kam takuar dhe i kam miq një pjesë tyre, më komunikojnë, më pyesin, më thonë, domethënë Basha kishte mundësi të arta. Mundësi të artë për të bërë politikë. Por një kriter që Berisha të të zgjedhë dhe të japi funksione, se ai Basha nuk fitoi asgjë vetë në politikë, asnjë as profilin e tij nuk e ndërtoi vetë, ia ndërtoi Berisha. Që nga dita një, po. Që nga dita një. Ë Berisha që do të japi funksione, duhet të të ketë testuar që ti nuk e kupton politikën dhe mundësisht edhe mos e dush fare politikën. Po. Dhe të tillë, ja ja të japi provë, të gjithë këta personat që i ka pasur afër, po marr Jozefinën. Thoshe ti aty aty me Skënderbeun për nga forca, për nga ë vendosmëria, kthjellësia e frazës politike. Bëri parti më vete kur u shkëput nga Berisha. S'i mbahet mend asnjë gjë, asnjë fjali politike. Asnjë aksion politik, asnjë ide. As emri, as emri i partisë nuk i mbahet mend, pse shkon gjer te ide? E njëjta gjë, edhe me persona diçka më të lëçitur kështu nga ana politike. Tentuan, ikën, bën parti nuk ekzistojnë. Sepse po. funksioni është dhënë mbasi e kanë ditë, e ka ditur, ka qenë i bindur Berisha që nuk e duan politikën. Ky është po, po. problemi pse Basha nuk mund të bënte asgjë nga ato që me logjikë, çdokujt prej nesh do na dukeshin oportunitete të arta për të bërë politikë. E fundit ishte aleanca që do të bënin me Shehin dhe me këtë Alibeajn. Nuk ia dolën dot të bënin një bashkim. Tre parti të dala nga barku i PD-së, dy të fundit vetëm në 6 muajt e fundit, ishin si binjakë dhe nuk ia dilnin dot të merreshin vesh. Kjo tregon që edhe Alibeaj dhe ky Basha shumë thjesht mendojnë se janë politikanë sepse Berisha i emëroi politikanë. Njërin e bëri një herë ministër, njërin e bëri disa herë ministër dhe kryetar partie. Po, po ju pyes, e mbani mend ndonjë artikull nga Alibeaj? Në një fjalim, në një mendim politik që ju ka impresionuar? Po, vetëm videoja jo e Alibeajt, e vajzave të tij, që i kishte si ëngjëj, te SPAK-u. Ato janë mbesat e mia dhe janë më të zonja se ai. Mirë, ato janë riu, po pra, në fushë. Po pra, do të thënë kaq. Më fal, mos meqë po flasim për shokun Basha, mos harroni që për mua, dhe kam bindje këtë, ai misionin që u ngarkua i dashur ai e realizoi. Ta kam thënë në këtë tavolinë, ë, mbi një vit e dy vjet rresht, një pas tjetrës. Po pse ti binde kaq gjatë? Si kaq gjatë? Jo, si ra, si ra hiç gjatë, jo. S'e shpallte fare non grata. Jo, Apo kishte frikë mos e vinin në target amerikanë. Po jo, jo në target, po, ajo ajo ishte imponuar më i dashur, ta kam thënë këtu që ai bëri dy propozime atij, që ta dish, ta dëgjoj edhe një herë tjetër, se tash s'vlen më ajo. Dhe kjo është thënë kështu si siç jemi ballë ballë për ballë ne të dy, ë. Ky i propozoi kur ja kërkuan dy dhe kishin sens ato. E para tha të jap dorëheqje, e dyta Ta bëj këtë gjë me grupin parlamentar dhe me kryesinë. Përgjigja ishte no no, only you. Në rregull? Nga amerikanët. Yes. A është. Dhe atje s'kishte nga ja mbante. Tek Rogner. S'kishte nga ja mbante. Por, mos harro tjetrën që e ka thënë ky që kemi në distancë nga Kenia, e ka thënë në një emision tjetër, por kemi qenë bashkë. Gringot e kishin regjistruar katër herë në distancë pa u shpallur baba non grata, Që si do veprojmë byrazer kur të ty të ngelet copëza, mua të më ngelet pjesa tjetër. Si do ta menaxhojmë? Dhe kjo ishte arsyeja që nga mbrapa e ndoqi lulen mjeshtri i manipulimeve të votave të PD-së, ë, Jemin Gjana, që e kam thënë me zë të lartë kush e di sa herë dhe i thesha të birit të Preçit e të tjerëve, ore, ky është filmi i parë, është ky njeri që dogji kryetari i KQZ-së së PD-së, që dogji Olldashin ndjesë pastë, që dogji Selamin, që dogji këtë që keni në ekran, ë, bashkë me të tjera ditë, se ishin 3-4 atëherë. Ai atë rol ka, domethënë. Po pra, eksakt pra, edhe po kështu do djeg dhe Gjergjanin, i ke dëshmimtar i thesha Gjergjanit, mos kandidoj, i thesha ose në fund të jep dorëheqje. Mirë e ke, do jap dorëheqje, do bëj fushatë do jap dorëheqje, në fund fare jo tha do kandidoj, tash më thotë kishe të drejtë. Kupton? Si thash mos e legjitimo, lere solo. Më kupton? Sepse është filmi i parë. Ja kjo është e gjitha. Dhe kështu që ky këtë mision që mori, sepse nuk kishte ai shtyllë kurrizore t'i kundërviheshe babës mor i dashur. Ai e kishte zhyt nja 100 herë nën tokë e kishte nxjerrë, prandaj e kishte sigurinë maksimale që ky do zbatonte atë plan. Kjo është pika kyçe për mua. Dhe ky dogji atë moment të artë, ky, të 105.000 votave që thamë deri tani, që mund mos ishin krijuar të këto partishka e të tentoheshe, atëherë le të vinin këta Topi, Ngjela, ti, kush kishte qejf ore, dakord, po kishte sens. Se ishte bërthama, ishin strukturat e ngritura. Këto që po flasim ne, Pëllumb Seferi, ajo tjetri, ishin të ngritura. Po, ajo i të gjitha. Ajo i shfrytëzoi për të kundërt, pra. Kjo është kjo është çelësi. I la të vdekura, as shkonte të takonte. Super aftësi ama. Se Prandaj thash t'i japi makun. Jo, shpëtuan të dy ata. Shpëtoi dhe Basha, jo, shpëtoi jo, e, e qartë, po aftësia e, e Lulzim Bashës për të bërë këtë lojë që për të fjetur thua ta, tani jo, këtë po jo, po shumë shumë e besuan më. E besuan që po lufton, domethënë, unë që nuk jam, nuk kam qenë në pozitën e ambasadorit apo të Bardhit që kanë qenë brenda, i dini intrigat, ndoshta edhe ti, që e shohim nga distanca, themi ore realisht ky po njohim një Bashë tjetër që po bën një jo, luftë. Jo, mendoja shumë. Eksakt, po eksakt pra edhe unë. Po fal, e di si po nuk kemi, po kam menduar dhe Ngjela more, kupton? Kam menduar dhe Bamiri. Po, eksakt. Mirë ne dy. Ja, ja u hodhi more, ja u hodhi. E di si quante një kolegu jonë, s'dua t'ia them emrin. Se ta dëgjojë do do qesh. Po nuk nuk se ishte se mundohesha ta bindja për gjë dhe në fund kur u bind, tha, e di si është puna tha, Basha tha, është agjenti më i sofistikuar i Saliut tha në radhë të PD-s. Mos fol me ai thash. Në rregull, po ta dëgjoj, do t'i them mund dëgjoje, se ka thënë, ndoshta Bardhi e di, agjenti, kur e nxorri këtë thash, kupton? Edhe ishte e vërtetë, ishte e vërtetë, agjenti më i sofistikuar ishte. Ky, jo, ai filloi të dekonspirohej, teksa erdhi 2023-shi dhe po bëshin listat për kandidat për kryetar bashkie. Tërheqja që bëri nga duke lënë fushën e lirë për doktorin ishte dekonspirimi i parë. Pastaj kur erdhi momenti tjetër që mori vulën partie doktori dhe partia disa nga ata që e besonin realisht dhe e besonin luftën, ë, e bënin luftën. Si Gazi për shembull që. E kupton, e kishte luftën me mullin të erës. Basha e la partinë dhe strukturat që po thonin. I, i la në rënie të lirë po. dhe aty u dekonspirua sepse praktikisht po i thoshte doktorit që këta budallenj që s'e kanë kuptuar lojën tonë, ja ku i ke tani. Unë s'po merrem me ta, s'do ngrej as parti, s'do bëj asgjë. Urdhëro merri. Ke kohë gjer në shkurt, ku di unë, kur të afron zgjedhjet që unë të blej parti dhe të dal me demek që loja vazhdon, dhe ashtu ndodhi. Gjitha këto struktura që ai kishte dhe e beson. Vetëm se ka pasur ka po, pasur një kosto kjo, ky gënjimi masiv që ai bëri hmm. një pjese që vërtet donin të krijonin një parti dhe mendonin që s'ka rëndësi me Bashën apo me dikë tjetër, rëndësi ka të krijojë një parti e re, duke ia falur dhe mëkatet Bashës. Ë këta njerëz vazhduan rezistencën, se rezistenca do ishte mbyllur shumë më shpejt dhe unë jam i bindur që Basha gjithmonë në çdo lëvizje që ka bërë ka menduar ditën që do kthehej prapë mundësisht para këtyre zgjedhjeve ke Berisha. Po. Do duke sepse nuk e akuzoi asnjëherë për asnjë gjë, do thënë ishte vetëm në 5 5-6 muajt e fundit kur u pa që s'kishte më asnjë shans kthimi i tij në Partinë Demokratike. Po gjithmonë ai ka menduar që investim më të madh Berisha nuk ka. Çado që të ndodhi, Berisha në një moment do thotë ta t'ia falim siç ka ndodhur me të gjithë që është përplasur Berisha, i është munduar t'i kthej prapë në parti dhe kur të kthehej në atë parti përsëri do ishte figura më e investuar publike dhe njerëzit kur i thua kush do ta bëjë, se kjo është pyetja që të bëjnë njerëzit, dhe iku Berisha kush? Gjithmonë shohin për dikë që ka një funksion, ka një hije që i vjen nga funksionet. Dhe Basha e kishte këtë investim, natyrisht dhe kom marrëdhëniet me familjarët e Berishës dhe mendonte veten që do t'ia jepnin edhe një herë të dytë shansin për të qenë në krye të kësaj pune mbas pajtimit. Po kjo bëri dëmin, kjo që ai gënjeu shumë njerëzit, bëri dëmin sepse këta filluan të të rezistonin, ta besonin deri deri në fushatë. Fushata e Pëllumb Seferit, e atyre në Shkodër, se prit se ke Shkodrën. Po, po. Ramiz Çoba, ish kryetari i po, po, PD-së, 140 kandidatë. Gjota Muli, kryetari i PD-së, Anton Koka, kryetari i Malësisë Madhe në për PD-n, kandidat disa herë. Pra ishin njerëz që besuan dhe luftuan dhe u futën në luftë dhe kishin shanse reale. Por e vetmja kosto e tyre ishte që dilnin me siglën e Bashës. Bardh, më fal, ti dhe ambasadori keni detyrë tjetër ndaj meje, Tanit dhe gjithë atyre që na ndjekin. Të na thoni Çfarë do ndodhi në të ardhmen me doktorin dhe dhe Bashën që të mos vazhdojmë se ne unë jo, nesër do me Bashën e zonën po. Tani jo, po, për këtë të dytin është pjesë e lojës akoma ai. Për këtë të dytin, po, është e vërtetë, për këtë të dytin. Për këtë të dytin kjo e ka në telefon. Unë i kam bërë një koment e ke në telefon, duke i vënë titullin situatë po, për këtë pikën e dytë. Mhm. Situatë postzgjedhore për Shqipërinë madhështore para zgjedhjeve. Mhm. Po po postzgjedhore titulli, ë? Është. Dhe në këtë pikë për Lulen Kam thënë ndër të tjera e ke në telefon, po ndoshta se e ke harruar, i kam thënë Lulja vetë vazhdon të rrijë në thonjza i fshehur, ndër të tjera, i fshehur, nën targën e PD-së, dhe e thamë pse është targa e PD-së, mm -hmm. në rregull, që ku i dihet, mund t'i duhet nga bab, mund t'i duhet në qoftë se baba e rithërret në detyrë. Në rregull? Është si puna e ushtarit që 4 orë shërbim, 4 orë po, gatishmëri, 4 orë gjumë, Basha është 4 orë gjumë, 4 orë gatishmëri. Po mor po, edhe po, po, përse e vuri, përse e vuri këtë kryetar tani asën, përse? Është duke ashtu si qesharake, lëvizje taktike tha. Jo mor jo, ai është anëtar i PD-s akoma. Është kryetar me letra në këtë gjykatë e tjera, gjoja me luftën që po bën në Strasburg, të gjitha fake. Kupton? Prandaj kjo është Kurse çfarë do ndodhë pastaj është është një temë më vete ajo që do Partitë e reja Flogert, Si si i shikon? I shikon si lule me një ose si flutura më saktë me një sezon? Dëgjo, jo, unë kisha pritshmëri tjera për to, ndoshta u u gënjyem pak nga entuziazmi dhe nga fushata që në kohët e sotme është dinamike me anë të rrjeteve sociale edhe të gënjen like-u në Facebook. Por gjithsesi nuk kanë dalë keq, po t'i shohësh. Dhe të paktën tre prej tyre unë i shoh që mund të kenë një vazhdimësi. Dhe në qoftë se vazhdojnë siç duhet, ose vazhdojnë me intensitetin e fushatës, ata në zgjedhjet e ardhshme mund të jenë, mund ta mund ta zbresin doktorin, mund ta përgjysmojnë më së paku.